أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد. تندروار جمعت لي تدواجدوي ملينا زوتي سبحانه وتعالى në vargun e ligjëratave tona mbi emra dhe cilësitë e Zotit Subhanehu ve Teala. Ky varg, do më thonë neve, e kemi përfunduar emra dhe cilësitë e Zotit Subhanehu ve Teala sa të kanë ardhur në Kur'an. Tani jemi me emrat e Zotit të sa di ka përmendur pejgamberi jon sallallahu alaihi ve sellem. Na kanë ngelë edhe disa prej emrave, të cilat do t'i marim me lejnë e Zotit Subhanehu ve Teala, dhe e përfundojmë këtë varg të cilin kemi filluar gati një vjet e gjysëm parafërsisht nga fillimet e këtyre ligjëratave. Pasaj dhe të vazhdojmë me lejnë Allahu të Bareke ve Teala pas këti vargut me një varg i cili do më thanë do t'na e bënd të qartë neve si besimtar besojmë dhe s'kemi dishim, do të flasim për ata të cilët e mohojnë Allahun Subhanehu ve Teala, se çfarë kanë thënë për fjalëve të kota, për fjalëve të cilat ata i kanë paraqitur prej dyshimeve, dhe nuk do të mbajmë, domethënë këtë varg poshtë të shtojmë ne bindjen tonë, dhe për ata i cili ka dyshime në veten e vet dhe në nefsin e vet, që t'i largon me lejnë Allahut te bareke ve Teala. Sot e kemi vëllezër një emër shumë të rëndësishëm të Zotit te bareke ve Teala, emër ky i cili është emër që mos me qenë Allahu i cilësuar me këta, robi e humbë shpresën, s'ka mundësi mu lidhë për diçka e cila e siguron se dhe të shpëton nga Allahu të bare kjo e tëra dhe të ndëshkimi i tina. Andaj, shpesoj që me lejnë Allahu të bare kjo e tëra të ndalim e disa prej manave dhe kuptimeve të cilat i përmban ke emër i Zotit të bare kjo e tëra. Ligjëratën e galuar folëm për emrin e Zotit Ar-Rafiq. Ar-Rafiq i cili ishte a i cili shoqëron dika me butësi, pra shok i but, mik i but, pra ka shok, po është i vrajt, e ki dost, po së është i but, e Allahu Gjele Gjelalu prej emrat e ti ka Rafiq, të cilin thamë se pejgamberi alayhi salatu wassalam në momentin e fundi çfarë tha, tha o Zot, kur ja dhanë mundësin me nejtë këtë dunja, tha jo o Zot, të shoqëria e but, të shoqëria e lartë dhe e mirë. Kë emrave që të vjen tani është prej emrave të satë ka orë në sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe theksoj që të ketë një kujdes të shtuar për shkak të përngjasimeve që ka mundësi njeriu me i shkuën mend për Allahun te bareke ve teala. El Hayy, emri i Zotit El Hayy. Domthon kemi marrë neve në një emër në Kur'an që është emri i Zotit El Hayy, ai është tjetër. Kjo është El Hayy. Mendon kjo dy jeja në fund i thekson fuqishën. El Hayy i gjallë. Allahu la ilaha illa huwa el Hayyu el Qayyum. Është tjetër emër i Zotit të bareke ve teala. El Hayy, çka do të thonë? Ne e përkthejmë dhe ky përkthim, të cilin ne do ta bëjmë, nuk është domethënë përmbushës i imanave të emrave të Zotit Xhelel Xhelal. E as këtij emri. Ne e përkthejmë në gjuhën tonë i turpshmi. Ai cili ka turp dhe marë. Mirë po ne e dim se turbi për njëriun është gjendje e abstenimit dhe gjendje e hol, e but, që shfaset në ftyr e në gjak e në trup prej tërheqës e njëriut për para dhe karshi një vepër e cila e shumëton. Pra gjithmonë kur njëriun dihet se diçka ka gabu para dikujt i cili po e kritikon apo po e sheh, krijohet një gjendje tek njeriu e cila është një lloj lëvizje e gjakut, i skuqet fytyra apo dhe mbulohet me një lloj ta quajmë petku, i cili është petk i manas, sikur mbulohet që mos shifet. Kjo është turp. Ç'kjo është turpi? Mirë, po për Zotin vlen diçka tjetër. Për Allahun te bareke ve teala vlen diçka tjetër. Pse po e bëjmë këtë dallim pim fillim dhe Zot? Për shkak se ne kur themi Allahu është i turpshëm, mos ta shkojë ndërmend që në fillim se Allahu Xhel Xhelalu ka të meta hasha wa kella. Po njeriu më zëroi është i turpshëm her për të mira e her për të liga. Dhe edhe turpi pit mirave, edhe turpi pit ligave është i lavdruar te njeriu.
Qysh ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam, Allahu umetin tëm krejt e fal, përveç atyre të cilët e grisin perdën e publikut, del publik ban gjuna. Pra Allahu xhelalu ala në gjuhën e pejgamberit ton alayhi salatu vesselam ka mësuar se nëse njeriu ban gjuna dhe dy veta bojnë gjuna, njëri om shehtas, njëri publik. Ky fshehtas megjithëse u gabue, turpi selam e dal në publik, Allahu e fal. E a i cili e gris turpin, dhe në publik ban gjuna, atëherë Allah nuk e falë, si që pa në plot pram, fatkecisht, prej atyre së deklarojnë në islam, festojnë, gëzojnë, kremtojnë, diçka e cila nuk është e tyre. Dhe hidrojnë Allahun gjelë gjelalu, e lusë për Allahun që Allahun mësë të dënon përshka gjunave të njerëzve. Andë dhe zërë, sot dhe flasëm e lejnë Allahu të barë, kjo e tëra, për e imë në Zotë gjelë gjelalu, El Hayy, El Hayy. Ky emër dhe zëkarë në sunet të pejgamberit alayhi salatu wassalam, si emër i përkatësuar Zotit Gjellë Gjellalu. Sa i përket Kur'anit, ka ardhë në surën Al-Baqara, ku thotë Allahu te bareke ve teala, inna Allah la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Në surën Al-Baqara, Allahu Gjellë Gjellalu thotë, Allahu nuk turprohet që të sjellë në Kur'an çfarë do lloj shembulli, qoftë edhe i mushkonjës. Qoftë edhe i mushkonjës. Dhe vazhdim të ajetit. Këtu Allahu thot, Allahu nuk turprohet që të cilë. Kanë dhënë djetarët kjo bazës, Allahu është i turpshëm. Mirë po, kur arabët kanë dhënë, pëse në Kur'an kanë arë shembuj të hajvanve dhe insekteve, qëfar ka thënë Allahu gjelluala? Inna Allah la istahi e jadhribe me thëlen. Allahu e cilë qëfar të loj shembuj? Pas të qëfar ka thënë? Ka? Fa emme lëdhina amanu fa ja'lamuna ennehul haqqu min rabbihim. Andaj ka thonë djetarët, Allahu këtë ajet ka thonë, Allahu është i turpshëm, por kur është e vërteta, ha, nuk turprohet me thonë. Nuk turprohet me thonë. Nëse dikush e bënd të vërtetën turpshme, Allahu nuk turprohet me e kalëtut vërtetën. Domthonë këtë ajet kanë dhënë dietarët se Allahu xhël xhël në bazë është i turpshëm. Dhe tani vëllezër, prapë theksoj, gjithmonë kur ta përmendni, me turp, me marë, jo ajo e cila është e njerit, po ajo e cila është e Zotit. Dhe çdo emër që i përmendet Allahu në Kur'an dhe të hadithit pejgamberit s.a.s. i takon Allahut e plota e këtij emri dhe i pastër nga çdo emër që ka mundsi njeriu të me shkuë ndërmend. Kjo vëllezër sa i përket Kur'anit. Se përkës gjuhës arabëve, fjala haji është nga fjala haja. El haja, jo haja e jetës, këse janë dy fjalë, me gjithës janë një bazë. Andaj të emri Allahu Gjellalu, el haj, kemi përmenjën se Allahu Gjellalu është i gjallë, egzistor, subhanahu wa ta'ala. El haji i turpëshëm, arabët e kanë qujtë turpin njetë, se pa turpë, s'ka jetë. Pa turp, s'ka jetë. Andaj e kanë gjujtë jetën dhe turpin me një emër. Vetëm drilon do më dhonë një shkronjë e fundit. Që më dhe i thonë haja tun e jetës, ndërsa turpit dhe në haja un. Do më dhonë, është shkronjë e fundit, mirë po baza është e njëta. Thonë djetarë të gjuhës, haja është një orë, gjendje njëriut, e cila krijohet nga një moral i lartë i ti për veprat të cilat ka mundësi aj me mendu se është përli me to prit ligave e ka plon një gjendje e cila quhet turp. Pra turpi dihet, gjendje e holl e njerit, njerit turpshëm skuqet, njerit turpshëm i vjen marë, si që kanë thonë për pejgamberin tonë sallallahu alajhi wasallam, ka qenë alayhi salatu wassalam më i turpshëm se sa beqarja e virgjera kur hin natën e dhëndris vet. Kështu ka qenë pejgamberi alayhi salatu wassalam, tan kohë shumë i turpshëm. Dhe kanë thënë dietarët, Allahu xhelala ka krijuar pejgamberin tonë sallallahu alajhi wasallam në strukturën dhe formatin më të plotë që ka mundësi me ekzistuar. Mat nuk ka më plotë se çka. Andaj djetarët kanë dhanë, sa i përket njerit, turpi është kjo gjendje e cila lëvdrohet gjithmonë. Andaj ka orë në hadith nga pejgamberi alayhi salatu wassalam, turpi i tëri o hajrë, i tëri o hajrë. Në shkon turp me dhanë mare pi marës. A muna me dhanë, e që tu e të prove pi marës nuk ka. Në sa do që njerit jeti turpshëm, vetëm shkon duke eshtu hajrin.
Andaj pejgamberi alayhi salatu wassalam ka qeni ploti në turp sallallahu alaihi wasallam. Kjo është sa i përket turpit tek njeriu. Gjithashtu në gjuhën arabe vjen haya për gjelbrim. Ka sa është jetë. Gjelbrimi është jetë. Gjithashtu vjen edhe muhayya ftyra. Po na përdorna, s'ka ftyrë, s'ka turp. Më diku i thuti, më se mi thon a ki turp shej thu? A ki ftyr? E arabt i thojnë qësoj pjesës e cila përban syt, balin dhe deri tek goja, i thojnë muhajja. Muhajja. Se nëse hup që ta kejt një pas tamam, si përket më njërit kur gjo. Andaj ka ndonë kësoj muhajja është vendi ku tarun jetën. Vendi që tarun jetën. Gjithashtu i kanë thane edhe ujit haja. Apo edhe ne e përdorna, s'kish uj në ftyr. Qa është për qëllim? Nuk djërsitët, nuk ranohet. Dhe kjo ka plot për njëzë. Bon të liga, bon gjunahe, është i vrasht, është arrogant, është i pasjelëshem, dhe ta nuk mundesh me djërsitë ata. Ndërsa njëri ju i turpëshem djërsitët shpejt. Njëri i turpëshem, do mon, ka mrena, për nga mberi sa qëllim, kër është pitë për gjunahin, dhe kër është pitë për mirësijen, qëfar ka thonë? Ka thonë, mirësia është ajo e cila ti ta qetson zemrën, i rahatri. Ndërsa ka thonë gjunaj, qka është ma hake fi sodrik. Ma hake fi sodrik. Qka është ma hake? Hak, hijake, është gjylpona për roba qepsin. Gjunaj, qka është? Gjunaj është ta e cili ti ku të me gjvet, ta shpon shpirtin. Abo, ketë e kanë formati normali njerëzve. Ka njeri ban të tanë ditë në zullum, fle si hajvan. Nuk i le kur gjati, nuk i le shenja. Mirë po njerëzit e ndërshëm, që shka dhona sa në Basriju, në fjallin Allahu gjela fele, uksimu bi nefsi lewame, betohen vetë Allahu në shpirtin qërtuës, është ai shpirt i cili, kur vetmohet me vetë vetën, me e merë hesab vetën. Thot filani që ka i thave, alani që shja bane, mësi thave gabim, në shta hinë në gjuna. Eksu me ratë, filon me qërtu vetë vetën, dhe mon kjo është hijake. Sigur kur e shpon, apo roba qepë që e punon robën, kështu i ndërgjecë që mi e punon vetë vetën. E shpon. Pse? Si që ka thonë, Abdullah ibn Omer radhiyallahu anhu, kur e ka pa gjenazë e babën e vetë, Omer Khattabin, qëfar e ka pa? E ka pa, vezër, të ngjyros me ngjyrën e verë, me ngjyrën e kaltër, duke e shtyp nefsin, duke shtip trupin e vet, nga frika prej Allahut te bareke ve teala. Pra kjo vezër gjendja e turpit dhe manat të cilat vijnë në gjuhën e arabëve. Andaj thot Rahib al-Isfahani, një arbi dietarë të mëdhej të muslimanëve, në fjalorin e tij të fjalëve të Kur'anit, thot haya turpi është intibadun nafsi an al-qaba'ih wa tarkuhu lidhalik. Thot turpi është shtrëngimi dhe izolimi nefsit nga të liga dhe lëdhja e tyre. Për hir të kësaj gjendje. Për hir të kësaj gjendje. Domo kjo është sa i përket turpit. Sa i përket vërtetimit të këtij emri, se si ka ardhur vërtetuar në fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka transmetuar Imam Ebu Daudi dhe Imam Nesaiu nga Ya'la ibn Umayyah radhiyallahu an, se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam një ditë prej ditëve ka pa një njerëz duke ula. Ula, do më dhënë, në kalu më vezën, nuk i kam pas, do më dhënë, banjot si koha e sodit, do më dhënë, kanë qenë, do më dhënë, njerë vendet të caktuara ku kanë shku njerëzit, apo për me kry nevojat e veta, dhe nuk janë veshë si sot, po i kam pas veshët të tjera, edhe për shkak natyres të cilën e ka lindja e mesme për inzetit e kështë më radhë, pra nuk kanë veshë si veshët të komplikuara si që jemi na me veshët e francesëve. Do më një vesh ma but, ma let e ma komod. E kështu me la. Andoj thot, transmitu që e pa për nga mberi së sellim duke u la një njëri pa izar. Pa izar është pjeshta e poshme e trubin. Do më pjesta e nalt i thonjë kumsan, kamis, nësa pjesta e poshme i thonjë izar. Do më kush ka bojë hram e din, kush ka bojë umra apo haqë e din se qëfar vladin. E ka pa dhe e ka, do më, e ka urejt këtë gjendje për nga mberi së sellim. Ka hip një mber, alayhi salatu wassalam, e ka falëndëruar Allahun xhella xhelaluhu dhe ka shprehë mirënjohje për ta, pastaj ka thënë: Inna Allaha azza wa jalla hayyun sittirun yuhibbu al-haya'a was-sitra, fa idha ihtasala ahadukum falyastatir. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, Allahu xhella xhelaluhu azza wa jalla është hayyun. Është i turpshëm.
si tir mbulues, shumë mbulon Allahu te bareke ve teala. E do turpin dhe mbulimin. Kur të lahat njani për juve, letë mlohat mirë. Kur të lahat njani për juve, letë mlohat mirë. Kjo është hadithi i parë. Hadithi i dytë, se ne kanë dhënë Imam Ebu Davudi edhe të tjerë për ulemave si Imam Tirmidhiu, ekstumerat, ka ardhë nga Selman el Farisiu, radiallahu anë, thate kam dëgjuar për nga mberin tonë, sallallahu aleyhi sallam, duke thanë, inë rabbekum teala, te bareke vë teala, hajijun kerim, zoti juaj, te bareke vë teala, është hajijun kerim, është haji i turpshëm, dhe kerim bujar, e kini morë e minë Allahu gjitha, bujar, jestehi min abdihi, i vjen mare zotit, për robit vetë, subhanallah, i vjen Allahu turp, për robit vetë, i dha rafa jedejhi i lej, e një rudehu ma sifra, i vjen Allahu turp, ku robi i qonë dur ka zotit, mja këti zero, mja këti sprast, kjo është prej hadithve sët, e kanë vërdetuar se, zotit unë të bare kjo e tala, cilësohet me, cilësohet me emrin el, el haji. Gjithashtu ka ardhë hadith, i cilë e ka vërtetuar, emrin Allahu të bare kjo e tala, el haji, hadithin se kanë zirë Imam Bukhariu dhe Imam Malikun Muwattan e tina, nga Ebi Waqid el Lejthi, radiallahu anë, thotë se për nga mberi s.a.s. një ditë për ditë dhe ishte i ullur në gjami, dhe kishte njerëzi me ta. Ardhën tri veta, tri njerëz. Dy u afrun afër, drejt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e njëri dul jashtë. Thot transmetuesi fa waqafa ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tudit ardhan, domthon me dashmë ul te pejgamberi alaihi salatu wassalam. Njëri prej tyre e gjeti në vend. Edhe u afru ngat. Thot transmetuesi ul aty. Sa i përket dytit i cili hinim rena, thot ul pas këtyre. Domthon s'ka këshir dhe një vend ma në thellësi, po u ka fundi. Edhe i treti ka dal. Tri vete ka dal, dy janë ul, njani më fun, njani më ngat, edhe i treti është largue. Kure ka krypi nga mberi së sellim që ka pas me fol, ju ka than. Ela u khbirukum anin neferi thelethe. A t'ju ka dzoj për shto tri veta, për shto tri veta. Emma ahaduhum fa awa ila Allah, fa awahu Allah. Thot sa i përket parit, i cili ardh nga të, u strehu të Allahu, edhe Allahu e strehoj. Pro ki u afru, u afru e afër, edhe Allahu gjilore ka afru e. Dhe shikoni këtu vezër, afrimin e këti njerit nga pejgamberi së sellem e ka qujt afrim të Allahu gjilore. Ando vezër, nuk afrohet njëri ju mas afër të Allahu, se sa rruga e Muhammedi sallallahu aleyhi sallam. Nuk, duhet të harrojmë, duhet të asmenje mësme në shku në dë njëherë, se ne mu me më shku të Allahu në përmjet, ha, në përmjet krishtlindje, brejdit, paketave, qëroditjeve, muzikës, ekstumeral prej dalaleteve ndryshme, prej devijimeve ndryshme, prej laiciteteve, prej liberalizma, ekstumeral pos me Muhammedin s.a.s. Shiko ki njëri u ka afru të pengamberi s.a.s. Pengamberi s.a.s. kërë ka komentue se njësë përshka kanë shku të pengamberi s.a.s. I pasur ka lidhë dë një zanat taj, ingjiner ka qenë, jo hasha vë kella. Ka qenë pengamber vetë. Ka qenë njëri ju më i përsosë që ka mujtë me egzistuar në ftyrë të tokës. Thot pengamberi s.a.s. I pari u strehu të zoti e strehoj Allah. Pra e mund nga të Allah. Sa i përket dytit u turpnue, o ullë kafuni, si jërë mare, festahja Allahu min, e Allahu të jërë mare pitina, se i përket të tretit i cili iki, e ja këthej shpinën Allahut, edhe Allahu e la. Kjo e kalam, edhe Allahu e la. Andë dhe zërë, kanë dhënë djetarët, bazuar në këta ditë, kjo është vetë sa për të vërtetue, se Allahu gjelluala e ka emrin haji, dhe Allahu është i turpshëm dhe cilësohet me cilësinë e turpit, si që i takon Allahu subhanahu wa ta'ala, i pasër nga të metat të cilat e përkojnë dhe janë harmoni me cilësinë e njeriu. Andaj, këta ditë ka thënë djetarët, që që ka trajtue robi zotin, e ka trajtue Allahu robin e vetë. No, ka hik, ka hik, është afru pak, është afru pak, ka ardhë nga të, i ka shku Allahu nga të, subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu ka ardhë hadith, të zënë ka transmituar Imam Muslimin nga Ummi Salame, radiallahu anha, thot, erë një dit,
Ummu Sulejm, një gruaj të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe i ka thënë ja Rasulullah, inna Allah la yastahi min al-haq. Allahu, kjo gruaj ka ardhur te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i ka thënë ja Rasulullah, Allahu si vën marrë pi të vërtetës. Fa hal ala al-mar'ati min ghuslin idha ihtalamat. Thonë, e ka hyjnë këtë muhabet kështu, se pyjtja ka qenë pak e turpshme. Por ka thonë, Allah, së turpërovët për hakit, andaj po të pysë, se është dërti jemë. I ka thonë, Allah, nuk turpërovët për hakit, ja Rasulullah. Kur gruaja të shef në andër diçka, në pas të cilës e shef vetë në gjunop, a du të me murgusëll? Apo? Andaj thotë Aisha radiallahu anha, duke i lavdruar gratë e ensarve, se nuk ju ka ardhur turp me vetë për fejnë vetë. Nuk ka turp për me mësu fejnë e Zotit e barek e vëtjale. I ka thonë për nga mberi sallallahu aleyhi sallem, naam i dhara e til me, po kur ta she ujin. Dhe për nga mberi sallallahu aleyhi sallem, apo, ka qenë shumë i turpshëm. Nuk ka thonë po, për shemë nuk ka përmen fjale cila, nga se në gjuna rabe ka edhe fjale ma të holë për kur njeri, në onë bao gjunum, më për që ka thonë, ka thonë po kur ta she ujin. Nëse ujin nuk ojtë tërpëshme për me. Apo, andaj hadith tjetër ka thonë për nga mele alai salatës selam. Apo, inne me lme, u minel me. Uj është me uj. Qa është uj me uj? Ka thonë djetartë, uj që të banë gjunup, lahët me ujin e guslit. Mirë po, për nga mësa ma nuk di me thonë, për shembull, fara lahët me uj. Di, mirë po është shumë i tërpëshme. Alai salatu, wa selam. Andaj shpesher kur vinte dhe një gruje, e vetë të pejgamberi sa diçka që kishte bënë me menstruacionet apo me ciklin mujor, edhe më sa më shpjegonte, von pak tërthorazi se turproi. Çka ndonjëherë nuk e kuptonte dikush, e pe më sa bajke subhanallahu. Pastaj do që hinat jam rena të ta shpjegoj gratë. Domthon, pe më sa ti si dush me mor prej nivelit më të lartë, çe? Ama mos prit ti pejgamberi sa me fol, ha? Sigurisht që janë plot me njerëz vëllazë. Nuk turprohet me përmend gjërat të cilat besimtarët nuk tutu. Ka transmetuar Imam Buhariu nga pejgamberi jon sallallahu alajhi wasallam. Dëgjoni vëllezër, kjo është maja, andaj kanë thotë Ibn Qayyim al-Juzeyyah, ke sheriat i Zotit është i ndërtuar mbi këtë emër, mbi turp. Andaj ka bëu farz hijabin. E ka bëu farz me blu avretin. Ka thonë pejgamberi alayhi sallallahu alajhi wasallam hadith që kanë dhënë Imam Buhariu. Vërtet Musa i ka qenë hajiun si tir. Ka qenë shumë i turpshëm dhe shumë buluës. Deri sa nuk ja ka mundcu kur kujt me papi trupit vet. Burri nuk e ka obligim mu mlu si gruja. Por Musaj a.s. aq i turpshëm ka qenë, si ja ka mundcu kur kujna me papi diqka, për shemull, jashta durve. Edhe themrave. Hisë që ka mundcu kur kujna. Aq shumë i ka mundu kjo punë bitë Israelit, sa që kanë thanë, ki nuk mlohet pa djava. Gjimon njëzë, mu mlu, pse jem mlu. Mu shplu, pse u shplove. Kështu janë njëzë dhe zë. Dhe du të me morë që shtu, të gatshëm. Edhe të qenë, se së ndryshon ato. Kanë thanë, ki së mluot për do një të mire, po për do një të keqë. Ka do një të meqë kë. E Allah u deshti me pastru për nga mërën e vetë. Deshti me pastru për nga mërën e vetë. A mu i parë në dhe zë, kur se kanë pa e dorën. Këmon krahë, së ka pa kur gjahë, s'pi trupit, as njëherë. Për turpit madh që ka pas Musa a.s. Dheri se kanë akuzu një ditë për i ditëve Musa a.s. kër i ka lau të eshat apo është pastruhe, ka shku larg. Atëherë kanë bisedu jehudit, kanë thonë, ky pse bëm lohët që ka të shumë? Allahu gjillu ala, qëfar ka bo? I ka varë Musa i të eshat dhe një guri, edhe Allahu gjillu ala e ka lëviz gurin, se e ka ditë se Musa se ndronë këtë mesele. E ka lëviz gurin, edhe ka hi guri ku i ka pas dvarta teshat, edhe ka zbulu Musajnë. Edhe jehudite kanë pa formatin matë plot njëriut. Atëherë kanë thonë, na gabim, Musaj i plot. Dhe e ka morë Musaj për nervozës duke i mshu me tesha gurit. Se si e ka zbulu e. Mirë po, qka thotë për jam samë, ka qenë shumë i tërpëshëm. Ka qenë shumë i tërpëshëm. A dhe përshemë, kër ju ka kryu aty në dipun, aty në qika, se në pasaj abon njona gruja e vetë, qish ka shkuve? Por që më ka shkua, i ka gjithë të qikët. Apo, qikët e Shuajbit. Dhe qëfar ka bërë, dhe zërë? Jo ka një mua, po, i ka hek atë bunarin që ne ka bërë zgurin. Dhe pastaj e kanë thirë me shku të baba vetë. E kanë bërë së është i ikt, emigrant. Hajde të baba,
Qish ka shku të baba? Nuk, shiko, nuk i ka thonë atin e qikave, ju, unë se diko e kri shpijen, dilni ju për para une, heci për mas. Jo, ka thonë une heci për para, ju esni për mas. Edhe më kalzoni në djatë tas majtas me guri. Që me gjuni një guri, tash majtas, tash djatë tas, shemi. Mirë po pëse s'ka nejtë për mas, që mos më ngushtu atë gratë, duke qenë buri, duri për mas. Kjo është turpi. Kjo është turpi pejgamberëve, ndërsa maja e turpit dhe zërosh Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Andaj vëzë këtë në hadithet e sa të kam përmendë dietarët, se Allahu xhelel xhelalu e ka emrin El Hayy, i turpshmi, i cili turprohet që do ta shohim me lein Allahu te bareke ve teala, çfarë i bie për Allahun te bareke ve teala. Fat e Imam Ibn al-Jawzi, Abdulrahman Ibn al-Jawzi rahmetullahi alaihi, dhe për Abdulrahman Ibn al-Jawzi vëzë kur ndalemi te dobit, do përmendni se njeriu cili njef Allahu xhelel xhelalu dhe edhe që shme lut. A të dashojme një skenë nga Ibn Gjozi, cili ka qenë prej ogjallarëve të Bagdadit, të Irakut, i cili ka qenë shumë njëri me dijet madhe. 2000 libra i ka shkujt vetë, dhe ka, në dorën e ti e kam pranu 200.000, janë pendu 200.000 njerës. 200.000 njerës janë pendu në të dorën ati. Kanë dhanë pisodun e Ilakit Gjunaat. Ka zoma rrugën e pendimi. Dhe thuhet se do mund 200 apo 2000 njerëz që kanë pranuar fenë të ajë prej jehudive dhe të krishterëve. Pastaj do ta citojmë me lein Allahu te bareke ve teala se si e ka lut Allahu me këtë emër dhe sa holle ka lut Allahu xhelel xhelalu me këtë emër. Fati Ibn al-Jawzi, turpi është domthon tërheqja e njeriu drejt vetes dhe mbledhja, pra e mbledh veten. Dhe kjo është për njeriu. Sa i përket sifatëve të Allahu të bare kjo vëtjala, kjo është e vërtetuar në fjallën e pejgamberit sallallahu aleyhi sallem, mirë po nuk i adim neve hakikatin. Neve nuk i adim hakikatin. Nëse ta dikusht, turpi njeri ju të dim qësha. Qësha turpi Zotit? Turpin e Zotit të dim vetëm me gjurë. Me gjurë. Mirë po ne nuk përshkujmë për Zotin, për qemull, sa i mledhët hasha. Apo kuqët hasha. Jo. I madhë është Zotin nga të metat e njerëzje. Mirë po se kuptojmë së është i turpëshëm. Po që jemë për nga mërë a.s. në shfarë thot, i qonë në robë i durët, Allah është a këthën zero. I vjen marë. Apo që të divan ka i me gjëzije shohin prej ligjeve. E ka ndalu zinan. Zdo me pa robin bini gruje e cila së është e vetja. Zdo mi përzi ujrat. E ka bo haram. E ka bo haram zinan. Apo e ka bo haram qfarë zbulimin. Burrit ja ka bo me ata që ka është normale, dërsa grune ka mbulue gati të tërë. Për shfar është se e do turpin. E do Allahu te bareke ve teala turpin. Thot Ibn Qayyim El Jauzije në shpjegimin në poezinë e tina, në shpjegimin e emrave të Zotit te bareke ve teala, e përmendim në Allahu xhelalu ala El Hayy. Thot Ibn Qayyim wa huwa El Hayy falesa yafdahu abdahu عند التجاهل منه بالاصيان. Thot Ibn Qayyim El Jauzije Allahu është El Hayy, i turpshëm. Felejse jëfdahu abdehu, se korit robin e vetë. Se korit robin e vetë. Ende të gjehur i minhu bil isjani, kur aj i ban gjuna Zotit. Ndërsa, ne edhim dhe zërë se gjuna për mi bo Zotit, du është me bo me takatin e Zotit. Allah ta e takatin, ti i ban gjuna atina që ta kanon takatin, a ba? A kjo dhe zërë, maja që duhet me kriju në gjësi të robi se sa është mare, a ne kanon djetarët, ka prej takvallokut i cili është mbi atë qka është e kërkuar me vi, shëriatike. Disa për i gjerëve janë tërp. Në marët vjen pizotit të bareke, u e të arë. Thot Ibn Qayyim El Jauzije, lakin në hu, julqi alejhi sitrahu, fe hua sitiru e sahibu l'kufrani. Thot Ibn Qayyim El Jauzije, Allahu e hedhë perdën e vetë të robi, ha? Sepse Allahu është mbulues dhe i zoti falmas. Ma shikove zërsa gjuna i bëhat Zotit. A dhe ka thanë që të da shumë mirejnë Allah të barek e vëtela El Kahtani, njërë për djetarëve të muslimanve të Spanjës, ka thanë vallaj, me i grisë Allah o perdet tona, si jep selam as njani tjetër. A jenë të sigur që ta se Allah o mi grisë perdet tona dhe intimitetet tona dhe privacitet tona, cëli mundet me thanë lirish let ma grise se mu mje që ajo fëtirë shka e kam. Wallahi zguxon kur kush as mi shku mendja me dhon gris ma zot perdën se une prapi es çaj i ndarshmi dhe i moralshmi dhe i pashmi dhe i bukuri dhe me dinjitet dhe autoritet. Jo. Wallahu me ek perdën vëzë. Na kuritmi. Sepse çështoj ka kriju Zoti.
njeriun me plot gjunaje, por Allahu don që kitë kjo me met raport mes ti edhe Allahu Gjeli Gjelali. Dhe vëtë gjithmon t'jesh i thyshëm. Dhe në këta, thot Imam Kajim el-Gjauzije, ai cili një vetën nuk ban hujum kundër krijesave. Andë ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, kush e mbulon një musliman dunja, e mbulon Allahu në ahiret. A? E mbulon ahiret. Dhe nuk marr guxim vëllazër dikush me gris perdën e tjetrit, vetëm se nuk e njeh Allahun xhel xhelal. Nuk e njeh Allahun te barekuta. S'ka mundet mi bë Zoti bit kurritmeve shumëta. Elusi Allahun që Allahu ta mbulon në dunja dhe në ahiret. Kjo është ajo që e ka mënojë djetarët në qështjën e emrit Allahu të barek jo vëtjala El Haji. Dhe që i khrujësam dhe mi dhe zërë ka shumë fjallë të dëmonë të gjata, dhe se di ka përmenjë në vërtetimin e fjallës dhe kuptimit të emrit Allahu të barek jo vëtjala El Haji. Dhe kitë ka dhe zëpse kanë bërë nga se egziston një loj debati i madh tek djetarët e muslimanve përfshi këtu edhe grupacionet të ndryshme si kur që janë Esharit, Maturidit, Gjehmit, Mu'tezilit e kështu më radhë. Pra një grupë mulli madhë më të para fërtit janë Eshariat, të cilat e kanë për e vërtetu e fjallën dërsa e kanë interpretuar dëmëthanjen, dërsa më të largit janë Gjehmit, të cilat e kanë muhue se Allahu Gjellë Gjellë është i turpshëm. Nësë kjo është i si e njeri dhe nuk i takon Zotit të bareke. U e tjala andaj e risunetit dhe gjematit dhe zër besojnë se Allahu Gjellë Gjellë është i turpshëm. Haji, si i përket Zotit, jo njerit. Si i përket Zotit, jo njerit. Gjdo e plot dhe përsosmëri që i përket kësaj fjale dhe kësaj cilësie që është e njeri, Allahu e ka më të plot. Gjdo e mek që është e njeri ju, e që për njeri unë është ndoshta vlerë, po për Allah unë gjitha është e metë, Allah unë është i pasë për ati. Për shembull, kur kuqet ftyra, për njeri unë është vlerë, për Zotin, jo. Pse? Sepse njeri, Allah unë gjitha nuk është formatin e njeri. Hasha vë kërle. Adaj, për këtë arsijë, jo vlezër, për shkak se fjala turp, kryon të këtruri njëri ju të mëllën për njësime, shumë për djetarëve përshimë dhe kanë bëhe interpretim dhe tani nuk ditë përmenjë dhe zërë fjalëte e djetarëve për shkak që njërzin do shta edhe shkojnë në mendim të gabuar për atët sëtë kanë pas arsujet e vetët sëtë i kan keshin përretu këto tekste. Gjithashtu dhe zërë ka ardhë në hadith, se në kanë zirë Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi, si vërtetim për emrin Allahu te bareke ve teala El Hayy, pra manaja e kësajna, manaja e kësajna, nga se lufta ka qenë shumë e madhe në vërtetimin e me anasë këti hadithi. Ka arë nga hadithi Abdullah ibn Omerit, hadithi që ka zirë Imam Bukhariu dhe Imam Muslimi, ka thanë, e kam dëgjuar për nga mberin sallallahu aleyhi sallam, duke thanë, inna Allahe azza wa jelle yudni il mu'mine fe jadahu aleyhi kenefe, thumma jes'eluhu fima bejnehu wa bejne, alam tef'al këdha jome këdha, hatta idha qarrarahu bi dhunubi wa ayqana annahu qad halaka qala lahu satartuha alayka fi ad-dunya wa ana aghfiruha lak al-yawm. Ka thon pejgamberi alayhi salatu wassalam, Allahu azza wa jall e afron besimtarin afër vetes ditën e kiametit. Fayadhu alayhi kanafa. Emlon Allahu domethan me mbulesën e vet robin, e afron me dorën e vet. E afrona afër vetës. Dhe pas taj e vetë, që ka pas diçka me Zotit dhe këtina. Që ka pas me Zotit dhe këtina. Edhe i thotë Allahu Gjeli Gjelalu, filan ditën, a e ke bo qëtë pun? Ha? Filan ditën, a e ke bo qëtë pun? Oshë për qëllim gjunaj. A e ke bo filan gjunaj, filan ditën? A e ke bo filan gjunaj, filan ditën? Hatta idha karrara hubi dhunubi. Thotë për nga mirë a.s. Deri sa ja konfirmon gjunajt. Bon, karrara hu, ha, i thot, a pe pranon, a s'pe pranon? A dhe a i pranon? A ka mundësi më s'pe pranon? Jo, sepse kjo është besimtar, i cili është duke u falë. Allah u na falë të gjithve. Thot për nga mirë a.s. E ky bindet se është të shku për gjallë. Se ti përshemu, këtë merë dikush në sual. E ke bo qëta? E ke bo qëta? A dhe a i është i fort? A ke bo qëta? Për çka të dvetë? Çka supozon të kësa të dvetë? Me ndëshkuë, apo? Me ndëshkuë. Dhe kështu ki robi, a ke bo këta, a ke bo këta, po e këmbo. Dhe ky bindë të cejo të shkatruë. Ka me shku në zjarë. Kalë, i thëtë Allahu Gjellë Gjellalu. Ti ku mbuluar në dunja. Si di kur kushtë. Si di kur kushtë, vesh unë i di. Unë ti ku mbulu në dunja dhe ja unë e tash po t'i fali kësot. Ja unë e tash po t'i fali sot.
Kjo është prej hadithet se kanë thonë djetarët, e vërteton ma anane Allahu Gjellë Gjellalu është i tërpshur. Qka thonë djetarën këtë hadith? Kanë thonë, pse ja banë Allahu qështu? Se i venë marë me zbulu e robin. Ska qef robin e vetë qka e ka dasht, që i cili se ka gris përdën e kërkujna, dhe i ka arë marë pi Allahu, dhe pas zë gjunaj e ka hul kokën, pa e ka bo gjunaj. Kanë thonë djetarët, për shka këti turpit, Allahu t'i venë turp të korite. Allahu shumë i turpshur, vëzë. Allahu gja shumë i turpshur. Dhe i vjen marrë dhe për këtë arsye, vëzë, Allahu gja kërkan nuk e le parisk. I bënkaj me zizi, vëzë gjëru shumë, nuk prefton koha, me i shpegu. I bënkaj me zizi, dhe kjo emër, shtrijet këtë shëriatin. Nuk ka dëni farz, apo haram, vetë se lidhës Allahu shumë i turpshur. Pse o zote keba farz namazin? Ha? Për robi ka nevoj për zotin. Mu vjen marrë mësë për ta mundësue. Ha të safroju. Se o zote ke bo haram zinajen, po mu vjen mare, ha, me të panë raki. Gjën pa vëzër, so, i pa të shtash, apo, këto të integrum ketë që kanë hije në raki. E nisin botën, e nisin vitin me dehje, dhe pasaj neve, normal, në 2020 ditën, dhe erë në 2023, në shesin gjepura, prala, se ju zdini, nadina, në edhe përparu, ekshtu më ratë. Apo, kur e shenit dehur, kur e shenit njeri zhveshur, të njerëzit e turpshëm, shka kryohet? Ti ku që është ventatina? Ti të vjen marrë në ventatina? Dhe subhanallah, të vjen me e morë një petke dhe edhe me e mluhe. Apo, për këtë arsio dhe zërë, Allahu Gjeli Gjela e Luhu, ke shëriatin e ka po, turp. Andaj, pengamberi sa Allah Shëllë dhe zërë, Ibni Abbas, e kemi shpiku këta të kaptina e depit, pengamberi sa Shëllë, Allahu kur në Kur'an nuk e ka lavdru me pengamberi. Pejgamberi vetëm ja ka përmend si xhaber Muhammed Rasulullah. Muhammedi është Rasulullah, po nuk e ka lavdruar. Kur e ka lavdruar, gjithmonë e ka lavdruar me çka? Me cilësitë e tij njerëzore. Se pejgamberi nuk o baj vet, ja ka dhënë Allah. E ato moralet ku i ka moraj, atina janë. Me patina. Von Rasulullah nat kena bë. Ai moral që mjeti, i turpshëm mjeti. Andaj Allahu gjithmonë kur e ka përmend pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, çka ka përmendë Allahu Zot? Dëgjone. Sura Ahzab. Ha? Allahu jua çfarë thot? Fa yastahi minkum. Shumë marrë vjen pejgamberi sa mbi juve. A dini çka ka zbrit kjo ajet? Sura Ahzab. Fa idha ta'imtum fantashiru. Kur ta merrni ushqimin, largohuni. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë normal njëri më i dashur, më që janë këti të ajë se referencë, edhe fuqara shpesh kanë shkuar te ajë. Kanë shku dhe kanë morë bukë, kanë shku kanë morë ushqim. Apo, ka se të përnësa më shmledhë shumë pasuri. I kanë për njëzit pasuri e të veta, për mi ashtë përnda. Eksu më radhe, përnësa pas e ka da, fukarave. Ka pas njëzit ranë, të pacip, apo, nomadë, këtë zakonisht janë nomadët. Nuk janë të gdhendë. Dhe kanë hitë e për nga mberi së sëllëm, kanë morë bukën, për da u hullë të hajë në shpitatinat. Edhe për nga mberi së turpë, si ka thonë, ti erdhe me morë ushqim ta shko. Apo, a mund të bëjmë gjëzë? Ti e ke shtëpinë, e të vin tash për shembull 20 fukara, e ti thu, hajde, filan ditën e merrni. Ato më thon, e po prit tulmi pak të pushojna, ndoshta edhe flejna, rrim e kështu me radhë. Ti mundohesh. Kur kujt si ka thon? Apo del. Suni ka thon apo del. Andaj thot Aisha radhiyallahu anha, jo jo kurse ka përdor pos për shariat. Qi Zoti ka thon, i thu jo. Thu jo. Kur se ka përdur jojën? Apo? Pasaj poetet kanë dhënë dhe shikojet vrajshdin si del... Ato se kanë me po, ato e kanë me neam. Kanë dhënë për vrajshdin si del neam. Njëherë, a kini po njërëzit, që ka janë mu të ke birin, janë me ndjemdoj, ato njëherë mu abetën njësin me jo. Mësani, të e zbut, nëse do, nëse ko interesaj, dherë të poja. Pe jemë sa më gjithë mu në ka njësë po. Mere, ani. Dhe zëra, munis përpare u fari sa i tërshë u ka. Kanë hi një shpje, kanë ngushtu. Së një ka mujtë, mi thonë, largoju. A di një dhe zërë, turpi salat ka shku, Allahu ka zbit ajete. Ajete. Kur të hani bukë, kur të mirë një ushimi, dilni mu, se për ngushtoni. Fe inë në dhali ke ju dhin nebi. Kjo për munon, për nga mësam, fe jestahimin kum, ama i ven marë dhe shumë, mi o thonë, dilni. A mujtë përpare u dhe zërë. Kjo maja, dhe maja. Andaj Allahu kur e lavdron pejgamberin sa kur nuk i thot ti e pejgamber. Pejgamber natkën apo. Mirpo çka i thot shumë i vënë marrë.
e dita, që ka lavdruar. Qëfar i ka thonë? Kur ka dashtë Allahu që lëmë e martue për nga mbërën se me Zejnebin, gruin e vetë, cila ka bo gruje vetë, e ka pas këtë gruje, kemi shpjegu, e ka pas gruje me herët një djali cili e ka adoptu për nga mbërën se sellem, pasaj Allah e ka shfuqizu adoptimin edhe e ka këthyje, do më dhënë se gjdo një ani më thirë të babaj vetë. Andaj Allahu Gjeli Gjelalu e ka muhu që për nga mësëm ka djali, po e ka rritë për me shfuqizu këta, aje e ka pas një gruje, Zejdi, dhe e ka shkurorzu, se ne ka majtë, pasaj kër e ka shkurorzu, Allahu i ka dhënë isharat për nga mbërën se sellem, ha, se kërë me të martu që këtë gruje. Ir po pensam u karanu shumë dhe shumë u karanu pse se kanë me thonë njerëzit e martoj rejen e vetë. A ma i se ka posë gjallë ato. Nuk i ka posë gjallë me adënë, me gjakë. Apo, e ka rritë. Edhe Allahu që është farë i thotë, ha, vë tukhfi, fi nefsike, Allahu, më bëti. Kanë dhënë djetarë kjo lëvdratë për pejgamberin së sellem, nërsa Allahu është ka murë vendimë. Allah i ka zbita e, surët Ahzab, leze, surën 33. Allah i thot, ti pëm shenë, mrejna, por anosh, a më në kena me nëzirë pap. Në pejë mësëm ka thonë, në më me veti, ishala zbohë që kjo. Ishala zbohë, Zejneb më mardë një urdën e martuë. Apo, Allah i thot, ti pëm shenë, Allah u ka me nëzirë pap. Që kjo pëm shenë, ka thonë djetarë, shumë a konin gushtu, më alej salatu e selam. Shumë a konin gushtu, më alej salatu e selam. Kjo është rasti i dy që ka lavdru Allahu te bareke ve teala. Rasti i tretë në surën Al-Qalam, thot Allahu te bareke ve teala, "Wa innaka ala khuluqin adhim." Ti o Muhammed, je maja e edukatës. Je maja e edukatës. Ka thënë Abdullah ibn Abbas, "Kjo është feja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam." E ka thujt fenë e vet turp, moral, edep, edukat. A do thotë Ibn Qayyim al-Juzeyni në librin e tij të famshëm Madarijus Salikin, feja e njerëzve, masit hinë një man, matët me edep. Do më thonë, një njëri i sjellë shëmë pjo muslimanve së një këtu. Ndërsa pi muslimanve, cëli jam maj miri pi cëlit, me edep matët. Njën i thëtë, asë matët, jo, nuk matët me fantazit e njerëzve, matët me edep. Sa ma nga të pinga mësëm në edep, qasë ma shumë, imani maj madhë. Apo, andaj, shiko, Allah u gjithë shmarit thëtë, ti e ki edepin e madhë. Një ditë për ditë, ka hi një gruja ka martu për nga mberi së sellem, dhe kur ka hi në natën e dhëndris, i ka thonë për nga mberi së sellem, e u dhu billahi mink, kërkoj mbrojtje prej Allahot, prej teje. I ka thonë për nga mberi së sellem, sa pare ti do, sa kushtet ti do, qëfar do prej pasurijës, lërgojë. Pse, ka thonë, le ka disë të athë ti bimu athë, ke kërkue mbrojtje prej ati cili të mbrojnë. Unë jam Resulullah, ti ke thane audhu billah. Masi thave audhu billah, merë, largohu. Kjo vezë për turpit masë që ka pas për nga mberi sallallahu aleyhi wasallam. Andaj dhe se kjo është, ajo që e kam përmen djetarët në emrin Allahu te bareke ve teala, el hayy. Qka mësojmë vezër neve nga kjo emër, emri Zotit te bareke ve teala, el hayy, kanë zirë djetarët vezër shumë premsimeve, neve nuk do të kemi mundësime unal me të gjitha, por se të ndali me pak mësimin nga se nëse zgjerohemi në më në merë shumë kohë. Mësimi parë që duhet të nxjerrim nga ky emër i Zotit të Barekeu te Ala është që robi kur e din se Allah është i turpshëm dhe e do turpin, le të mundohet më koni turpshëm. Mos jetë njeriu pa ujë, pa cip, pa të kuqme, le të ranohet, le të thumbohet, le të shpohet vetë vetë, le të zgjedh fjalën, le të zgjedh gjestët, le të zgjedh gjithë shkallet të këtë me zgjet. Pse? Sepse është musliman. Apo, andaj kërë është pyti më Mahmedi për disa fjallë, apo, të njerëzit se të kanë thonë fjallë trana për Allahun të barë kjo vëtela, si Kurani është i kryu me kështë më rapër, fjallë shumë tume, kanë thonë transmituzit kur duke kemi pa i më Mahmedin, ha, duke shprej fyrje. Apo, shumë njeri kërë njënë, për shumë një fjallë tranë, e gjunë një tjetër. Apo thot më ke bëu kështu, më ke ofenduar fenë kështu. Kur s'e shoh Imam Ahmedin, kur s'e shoh Lazer, e ka komentuar se kështu pejgamberi s'e kam kur nuk e shoh. Po pejgamberi s'e shka si kanë bëu Lazer, asja nuk e shoh. Alayhi salatu wassalam. A ndonjë njeriu domon duhet niset nga parimi i vet, jo nga parimi i tjetrit. Njëri thot për shembull, po hoxha po kis marrësh me pa e shoh badjava. Po jo, nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Por kjo është ligji i rrugës, i sokakit. Ne kemi ligje të tjera. Anë mund njëri sa doje më shoh, do ti më akthi me gjuhën
me gjuhën e cila është gjuhë muslimani. Gjuhë muslimani. Allah nuk e do këtë, Allah ka bo haram këta, kjo krim, kjo është, mund është me ranue fjallën, por pa e ofendue e njëriju. Andaj, kam dhënë djetarët se nga mësime që i mormi nga emri Allahu Gjua El Haji, që t'jemi turp shumë dhe zërë. Dhe turpi, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, nuk vjen pos me khair. Turpi nuk vjen pos me khair. S'ka sharr në turp. Unë më thon për shembull, tu dash me përshkujt njonin, sa njëri keq, edhe prej cilësive për shembull, o shembull kështu, edhe shumë i vën marrëve. A mundet botën e karakterit njerëzor dikush më thon, "Ah, shumë i keq ka kë." Ja. Pse? Momenti që ti për dikant duhesh ti turpshëm, minjëherë hedhët në shpirtin tanë se ko ka njëri mirë. Dhe provojët kundër të, thuj që i venë mare. Ja, këmonë të ti hedhët, so është i keqë. Andë Allahu kur deshti me emlu për nga mberin së sellem në lëvdat, qëri tha, i venë mare. I venë mare. E sa për njerëzë e muslimanë nuk i venë mare. E lusë për Allahu të bare kjeve tëra, që Allahu gjelatë të mbanë të turpë që të gjithë dhe Andaj mësimi pa vëzërësht që të jemi të turpshëm. Thëtë Allahu të barek e vëtala në surën Yunus, ajeti 61 duke e përshkuar se njëri ju duhet të ketë turp prej Allahu të barek e vëtala, që farë thotë, vë ma të kunu fi shënin, vë ma të tlu minhu min Kur'anin, vë la të amelune min amelin, illa kunna alejkum shuhuden, idh të fidhune fi, vë ma ja azibu arrabbike min mithkali dherratin fil ardi, vë la fi sëmai, vë la asgara min dhalike, vë la akvara illa fi kitabin, mubin. Thotë Allahu të barek e vëtjala, ti o Muhammed nuk je në do një punë. Ka ndonë djetartë, këtu e ka drejtue me turpë. Kjo është ajeti ku Allahu thotë, mi afton që ki lajmë që pëta kalzoj, edhe juve musliman mësë me bo gjuna. Mirë po këtu nuk ka asë prej e haram, asë mëse ban, jo. Vesh ka lajmë, do gjënë që fatë. Allahu të barek e vëtjala, o Muhammed, ti nuk je në do një punë. Apo nuk je duke lexuar në Kur'an. Apo je duke e punu do një pun. Qfar do këpun prej veprave të mira? Vetëm se ne jena të pranishëm. Kanë thonë djetarë, kjo mjafton. A të shikonin dhe zë, subhanallah, njëriju është i kriju, për që e mu, këni ba një vepër, nësë është edhe mrena halalit, kër e di se dikushët e pa nuk i bahat. A duon, syri i tjetërit kryon në ngarkes. Qofte dhe për diqka halal. Qofte dhe për diqka halal. A dhe përshimu njëri ju veshët për për jasht, veshët, nërsa në shpit vetë, është ma i lirë. Për sfar arsye, sepse syni o presion. Syni është presion. Andaj shumë për i të parët muslimarë dhe kanë thanë, mëse banë syni në Allah, i syni në ma të dopë të ti. Tutu për njerëzve, stutu për Allah. Allah të të po. Thotë Allah të bare kjo vëtjana, idh të fjodhu në fi, në gjdo pun që ka hini, na jena aty, na përqilla. Thotë Allahu Gjelluala, asë një grincë ma e vogël që ekziston në qilë edhe në tokë, asë ma e vogël, asë ma e madhe, nuk është largë ilmit zotit tanë. Këti di Allahu të bare kjo vëtjana, dhe shtesë kësajna janë të shkruara në liber. A në dhe zërë besimtari duhet më konë shumë i turpëshëm. Dhe mi arë barë për Allahu Gjelluala. Kur Allahu t'i vjen marë për robit, sa du të më konë robi i turpëshëm për Allahu Gjelluala? Thotë poeti, Ebu Abdillah Al-Kahtani, duke e përshkruar turpin që duhet të ketë robi për Allahun të barek e vëtala. Thot, wa idha khalau të biribetin fi dhulmetin wa nëfsu daijetun ila l'isjani. Thot, Al-Kahtani, thot, ku t'jeq vet me dë një pun dyshimt dhe është tar, wa nëfsu daijetun ila l'isjani. Thot, edhe nefsi thot, tash mund është me e bon. Allah unë arrojtë. Keni pa dhe zërë kër njëri ju mbillët dhe dhomën e vetë, qëfar thot, e tash. Tash e i lirë, zotin arrojtë. Qëka thot, qëka dhe zërë, Ebu Abdillal Kahtani ka jetu në shekullin e 4 të hijrin Spanjë. Ava? Dhe qëka si e ka përshkrujt të tha, si me pas kamera. Po kjo, ha, kjo dhe zërë, tek syni njërit. A ne ka thëmë Abdullah Ebni Abasi, Leviz Dera, apo e zanin që e ban, atë shushurimin që e ka Dera, apo edhe njerit i livrit zemra. Allahu është atë në kohë nuk i livrit zemra. A e njef që ki robin e zotin e vetë, ki rob, nuk e njef. E lusë për Allahun që Allahut në banë prej atyre sët i kanë frikë Allahu Gjeli Gjelalu. Thot Ebu Abdillah Al-Kahtani, festahi min nadhari l'ilahi, le të të vjene mare prej shikimit Allahut.
Dhe të të vjen e marrë për shikimit Allah. Apo, njëri i mshel perdët e veta, e mbyll derën, e shtrëngon mirë, apo, dhe tash do të jetë i lirë. Allah u në rujtë. Thot, dhe të të vjen e marrë prej ati cilit shef, e ashtë Allah u gjele gjelalu. Pasaj thot, wa kulleha, thuj vetës, inë ledhi khalëq al-dhalame jarani, ajë cilë e ka kriju terin, ajë mshel. Për Allah unë s'ka terë. E ka kriju terin për me pushu njëri. Për kur gjë tjetër? Edhe për qëtësin e robëve. Ha? Jo për njëshka, nuk i duhet Allah të terë. A dhe shka dhëtë, thuj vetës tane, ajë cilë e ka kriju terin, ajë qefë. A dhe veze prej gjërave më të mëhet se të ka mundësi njëri ju me e realizun këtë dunja është turpi për Allah të bare kjo e tjera. A dhe ka dhëmë për nga mberi sallallahu aleyhi sallam, adinë se kanë transmituar shumë prej djetarës, imam Hakimi, imam Tirmidhiu, Ahmedi dhe të tjerë prej ulemave, nga Abdullah ibn Mesudi radiallahu anë, thotë se pejgamberi s.a.s. ka thanë, istahju min Allah haqq al-haja, letë ju vjenë marë prej Allahut me turp haqq. E dikush prej të paramishve tha, ne kemi turp prej Allahut, alhamdulillah. Apo, hirpo, ka mendu që aj turpi që aja ka kuptuhe. Ka thonë, na kemi turp prej Allahut, alhamdulillah. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, lejse dhek, sështë ajo shkajtë me ndutit. Ka thonë, vëla kine listihja e min Allah i haqqa l'haja. Ka thonë, turpi prej Allahu, turp haq, është en tahfa dhe rrëse vë ma vëa, ta ruash kokën dhe atë shka konë kokë. Më sfut është gjithë shka cila, nuk është për tyje. Pase ka thonë, vëll batna vë ma hawa, dhe ta ruash barkun dhe shka ma në barku. Me tarë marë shka ha, shka pi, shka fut në barkë. Në tarë, kjo është turpi Allahu të bare kjo vëtara. Vë të dhkur al-maute vë l-bila. Ka thonë, turpi Allahu të është me e përmenë vdekjen dhe kohën kur ti ki mu tha në vërë. Kjo marë me turpi Allahu gjilluara. Ky turpë dhezër e shterë njerën për para kohët. Sikur që kanë ardhë mjekët, për plotë prej muslimanëve imama, kër i kanë morë gjakin edhe urinën, qëfar kanë thonë, si për Sufjanët në urinë, edhe ima Mahmedi që kanë thonë, ka thonë, ja pas ka grisë ketë organët mëlejna. Friga për i Zotit. A dhe kërë ka arë njëri të ima Mahmedi për i doktorve, ka thonë, që ka poki njëri? Ka thonë, hoxha i muslimanve. Ka thonë, si pas që saj urine, ka thonë, që ki njëri kanë atut shumë. Kanë atut shumë. Për i shka e tutë, u lezër? Qa atut? U tutë për Allahu Gjellë Gjellë. A dhe, ka arë hadithe, transmitime, se kërë ka dekë, që ka transmitime më Hakimi, se kërë ka ndru jetë për nga mberi jonë, s.a.s. u mërzit dhe Bubekri shumë. Me gjithë se konë maj forti për jashtë. U mërzit shumë. Ka në transmitim se sahabët kanë thanë nuk kanë ndru jetë Ebu Bekri për 2 vjetë mini herë, pos nga mërzija e madhe kur kanë ndru jetë për nga mërë samë. Për ditë e kemi pa të u mërzit, të u mërzit, të u razajt, dhe risë ndru jetë. Dhe kjo është vëzër që e kanë vërtetu sot shkenca se, e medicina se, mërzija ta. Mërzija ta. Edhe të verbon. Por që e mollë, Jakubi a.s. për i mërzijës, o verbu. Kër i ka arë gëzimi, i është këthisini. Apo, andë dhe zërë, që ka thotë për nga meri a.s. me e kujtu vdekjen, dhe kur kime met, në vorë vetë. Thotë a.s. e ku shedon akiretin, e len zinetin e kësaj bote. Bukurin e kësaj bote. Fe men faale dhalik, ku shiban që të punë që ka i përmendëm, fe qadis tahja min Allah i haqqa l-haja, që ki i ka turpin prej Allahut të bareke, wa teala. Gjithashtu dhe zërë, prej dobijet se kam përmend djetarët, është se prej emrave, prej emrit Allahu Gjellë el-Hayy, duhet që besimtari, do më thonë, këtë shumë turp, dhe kanë thonë, nuk qëndron imanin pa turp, dhe kjo shumë rrezikshme. Mënë, mune njëri me pas turp të niveleve, por du me pas dhe një minimum të turpit nga se ka mundësi i del imani. Andaj thot për nga mberi alai salatu e selam, adin që kanë zirë imam Bukhariu, nga ebi Mesudi, radiallahu anë, thot ka thonë alai salatu e selam, inë në mimma edhraken nesu min kelamin në buvet il ula, atë që njërzit e kanë gjithë nga fjallet e për nga mberve, prej në fillim, idha alem të stahi fasna ma shite, ka thonë alai salatu e selam, këtë për nga mberve e kanë thonë një fjallë, e njërzit e kanë rujtë, si mështë kishë turp, banë që ka dushë. Si mështë kishë turp, banë që ka dushë. Apo, kanë arë dy komente. Komente i parë është se Arab thojnë, bane se ki mundu shku. Pra, për nga mësëm qërë thotë, s'ki turp, puna eshe pasojën. E dyta, sëpër kanë thanë? Kanë thanë, ka orë në komente që ka përmenë këto, do me thanë, Ebu Ubejdi, në
komentet e haditheve dhe Ibn Hajar Asqalani dhe të tjerë për ulemave, ka thënë fjala për jansam, ban çka dush, nuk ka ban çka dush, të mon, mas i shki tur për tjegi halal, jo. Apo, njëri të dhënës, unë s'kam mare, ban ma halal mu, jo. Ka thënë Ali Sallallahu Alaihi Wasallam, ban çka dush, pra, s'ka mundësi ti me të drejtë. Kjo me shumë e randës. A mund për përre me ndu, për jansam, dhëtë, a i shka s'ka tur, këtë. Mon, se ti kur i thudi kujtë kifrik zotim, kifrik Allah, mare, turp, zban, stakon, ekstumeral. Nëse asjana s'jale shenjë, laj durt për atina. Laj durt prej atina. A dhe ka në djetarët, besimtari duhet që të furnizohet me turp nga se mbi ta qëndron imani. Mbi ta qëndron imani. A dhe ka dhonë a.s. imani o disa shkallë, 60 shka shkallë. Apo? Ma e lartë është la ilaha illallah. Ha? Pasa i ka thonë, ma e ullëta është me hek një penges nga rruga wal haja u minel iman. Dhe ka vequ pikit këtan, pikit kësajna, ka thonë dhe turpi është për imanit. Allah unë avon për të tërshme. Pa në vezër, prej asa që duhet besimtari ta ketë parasysh është që të ruhet të ketë turp t'i vjen mare, nga se kur t'i vjen mare robit, edhe Allah u t'i vjen turp që mësë mja plëcu dëshira. Që mësë mja plëcuhe, mësë mja plëcuhe dëshirat. Andaj ka thënë poeti, ka ndarë shumë prej, shikoj se për turpin kanë folë shumë prej dietarëve, nëse na mëson Allahu gjithë dënë herë me folë për turpin e pejgamberit s.a.s. do të shohim edhe disa gjëra më shtesë. Andaj kanë thënë disa prej poetave, kanë thënë ja lejteli min jildi wajhika riqatan fa aqud minha hafira lil ashhubi. Kur e kanë përshkruajtur njërin paturshëm se sa është i ligë dhe nuk e do kërkush paturshëm, ka thënë poeti, as sikur ta marrni copë lëkure prej fytyrës tane, ha? Edhe ta ndrejçin ja si varse drunit. Edhe kja noj anale kalit tem. Pse? Ka ndonë nga se ftyra e cila s'ka ujnë ta është e vrasht. Ka thonë atë që vrasht e ki ftyrën, sa që me janu kalit tem, me hec nuk shkoqët. A që parëm nukë e zërë sa e ligë është e paturpsia të njërzit. Ti gjenë, a dhe ka ndonë i bënkaj i mergjozije. Nuk ka të kënë njeri vrashti në ftyrë, vetë se ka në vrashti në zemë. Pse më rolet njani, këtë e këtë? Se njoni vazhdimisht do në mjë kaldu njëzve se ajo shumë serios në përmjet mërolave, sepse ju rrejnë ata. Si kur t'i shka në mërola që kaldzonë seriositet, e kishë përdorë Muhammedi sallallahu aleyhi sallem. Ande kër e kanë përshkujt për nga mirë aleyhi sallatë dhe selam, që ka përmeni mam tirmidhiju, precisimet për e mësam qëfar ka qenë, e dhahak, jo dhahik e dhahak, shumë i busqeshën, shumë i busqeshën, se dhe zërë, se si ka pas i nati njërzit. Dhe shikoni vëzën në ndjesit e njerëzve. Nëse ndjesit e njerëzve, njeri kujt i afrohet? Njani cili rri me qera pa qera. A me qera pa qera. A i qka i rri me qera, njës largohen atina. Pos për të një zërtë madhë. E ka prind, e ka gruje, e ka burë, s'ka ku ta qoje. Apo, mirë pa për nga dashnija, zemra, kujt ja merë zemra. A ndër shikoni për nga mberi sa se le vëzër. Me busqeshin e tina. Me busqeshin e tina, paganët, arrogantët më të mdoj, i ka morë ka vetja. I ka morë ka vetja. E kjo vëzër, punë në shka ka bo për nga mberi së vëselle, me arabët. Arabët të vëzër, arabët, që ka thonë Ibn Khalduni me gjithë polemikën që e kanë, se arabët a i drejton të shkatjetë përveç fejes, me gjithë se i njësën se shumë u kanë e vërtet, arabëve për ja u hejke e fejen. Zotin arrujtë. Allahu në arrujt, burgjet matë liga sot botë janë të arabëve. Pse? Sa atyre këtë janë mirë shfejen, që shi drejta në ta? Aba, shiko për nga mbedi se sellim dhe zër? Për nga mbedi a.s. Për në mendo, dhe mëndon, në to likësi edhe vrasi të lartë. Me gjitha ta për nga mbedi se sellim, me bucin e ti, durimin e ti, turpin e ti, moralin e tina, i ka bohe gadisën arabik këtë për vejti, a.s. A dhe muslimani duhet më kanë njëri qetë, njëri busqeshën, njëri cili ka si dhe kleta. Për shfar asë ju lezër, që ta përqon fejnë vetë. Që ta përqil fejnë vetë, maksimumi ku ka mundësi. E mos të bëhet feja e Zotit, penges për mëllet të dikujna. Që dikush do me ka përqije, e do të jasë ka mundësi, dushmi ka përqi mëllet e mija. Allah unë arrujt dhe nga përmisok të gjithë. A dhe ka në djetarët se qështja e turbit është qështja e madhe tek muslimanët. Vezë ka dhe shumë bremsime, por se do të përpëndojnë me këtë fjallë të Ibn Gjozit, rahmetullahi alej. Ibn Gjozit, vezër e priljetarëve, i cili ka shkujtë shumë për butësin e robit që duhet të ketë kur ban i badet. Qështë duhet mi pas për i galau, qështë duhet me kajt, qështë duhet me pas dënesë, lutje, ekstë të më rap.
Në librin e tij Saidul Khatib, e ka një libër të shquar në mesin e nxënësave të dijes dhe ulemave, e përmend se si një ditë prej ditëve i ka ndodhur një rasti në ders dhe pastaj ka huazuar skenë për të shfaq, domthon, lutjet e Zotit. Për shfaq, domthon, disa dietarë kanë thënë, kjo është domthon se u ka lut me emrin e Allahut El Hayy. Dhe zonë që thotë Ibn Gjauzi në Saidul Khatib, thotë, në duart e mija janë penduar mbi 200 mijë njerëz. Në duart e mija kanë pranu pendimin, janë këthit e Zoti 200 mijë njerëz. Wa eslema ala jedej ektharu mi mjetej nefsin. Mbi 200 njerëz e kanë pranu islamin dërët e mija. Ka thonë që adetin të dora e Ibn Gjauzi rahmetullahi alej. Wa kem salet ajnu mu të gjebbirin bi wadhi, sasyri i krelartit edhe i të vrashtit o zbut në ligjëratët e mija. Fol Ibn Gjauzi rahmetullahi alej. Lem të kun të sil, a i s'ka kaj dë njëherë dërsa më kanë ngu muë. Wa jahikku li men të lemma ha hadha l'in'ama e jërgju të mam. Ka thonë, e ka hak a i cili e vërejn këtë begati që ta shpreson të mamin. Dhe më thonë, atu thonë, masi Zoti ma ka mundësu që ta, unë shpesoj me shkutër në tamam kjo, dhe unë t'hinë gjenet. Po masi ka mundësu, unë mi thirë njerëzë, mu pendua të ndurët e mija, me kaj ndurët e mija, me uktit e Zotit ndurët e mija, shpesoj pi Zotit, që ta, ma boje tamam kej, tamama me hinë gjenet. Allah në mësof me kam prej banorët e gjenetit. Thotim një gjëvëzi. Mirë po thotu në nuk e haroj taksirin, nuk sa në lëkin ta, nuk e mohoj taksirin, nuk e mohoj atë shka është gjuna jemi. Po thunë e thotë shpesoj. Thotë kam, jam u një ditë prej ditëve në ligjerat. Dhe për rrëth meje i pas, 10.000 njerës të ullur. 10.000 njerës të ullur. Nuk ishtë dikush që ishte ullur, vetëm se zemra ishte zbut. Syri lotonte dhe thash me veti. Ibn Gjauzi. Thash me veti, në shkene e madhe 10.000 njerës, si cili o zbut e ka ullë kokën, qalë për i fjalimit këtina. Thot, dhe thash me veti, kej febik in në gjohu vë helekt. Si është puna nëse keq pëtojnë, e ti djegësh. Fasih të biliseni vë gjdi, e kum klith, kum bërtit, me gjuën e zemrës time, ilahi, o zotë jemë. Se jidi, o zotë një a jemë, nëse e vendos me mdënu e nesër, mos ju kalzo këtinve. Nëse e vendos me mdënu nesër, mos ju kalzo këtinve. Si janë të nlikaramik, që ta ruash është bujarin tane. Jo për muë, po mos thojnë këta, e pas ka dënu atë që ka në ka mësue për Zotin. E pas ka dënu atë që e ka mësue për Zotin. Zotin jemë. Kad qila li nabiyyika sallallahu alaihi wasallam, i është thon prej dikush i ka thon pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, vraje Ubej ibn Selulin. E pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam tha, hadith Sahih Buhari, jo që mos thoj njerëzit Muhamedi pi vran shokët e vet. S'kan ditë sa e munafik. Ka thon, o Zoti jam, ruaje besimin e mirë të njerëzve për mua me bujarin tënde. Dhe nëse më dënon, mos ju kalzo atynve që mos thojnë se e paska dëshkuar udhëzusin drejt meje. Hashake wallahi ya rab min takdiri safi. Ka thon, o Zot, nuk të përket tyje wallahi që ta turblosh ujin e pastër. Pastaj ka thon në poezi, la tabri udan anta rayyashtahu hasha liban aljudi an yanquda la tu'tish zar'a alladhi nabtuhu bisawbi in'amika qad rawada. Thot Ibn Gjauzi, thot mos, o Zot, poezi, o Zot, mos e prish një pemë të cilën filizin e asaj ti e ke mjell. Ka thon dietar, po ti më ke kriju mu, ti më ke bë dietar mu, ti më ke mundsu njerëz mu pendu ndurt e mia. Ka thon hasha liban aljudi an yanquda, thot është larg ai i cili ban mirë që në fund me e prish. Ka thon dietar, çka po thot Ibn Gjauzi? Po thot, ja, Rab, mosum dëno. Masim ke bo e deri që tu, plëcoma dhe një fun. Pas e ka thonë, mëse le pa ujo, Zot, atë të mbjellur të cilën, filizi asajna, me ujin e begatis tane është babache. Apo, andek është transmituar nga Ibn Gjauzi, se ka thonë Rahmetullahi Alej, ti ka thonë njerëzve, nëse pas vdekjes,
së më shifë një në gjennet vetë në Zotin, ku është ai mësuesi jonë? Nëse pas vdekjes së më shifë një në gjennet vetë në Allahun Gjellë Gjellaluhu, ku është ai mësuesi jonë? Andaj në lusë për Allahun të barek e vëtjara, që Allahut në banë për gjennet live, në atë narunë Allahut të barek e vëtjara për e zjarët e gjennemit, e lusë për Allahun të barek e vëtjara, që Allahut në banë udhëzues të khajrit, masmari për vetit dhe për të tjerët, e lusë për Allahun Gjellë Gjellalu, që Zotë jonë të barek e vëtjara, në banë të turpshëm, në banë të moralshëm, në banë që të kemi frikë Allahut të barek e vëtjara, në mundësën Allahut me emri muajnë Ramazanit, duke qenë me shëndet dhe me iman, e lusë për Allahun të barek e vëtjara, që Zotë jonë Gjellë Gjellalu, musliman të kudishën Allahut të ndihman, fukaras kam nërë Allahut të ndihman, të pasuran, pasanip i musliman Allahut të ban të gjimir, e kulu qawli hadha, wa astaghfirullahi li u lakum, fa astaghfiruhu, innahu hu l-ghafur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.